Gjithë sa për i keni përkrah, ti në mbrojtjen tënde të fortë, o Zonjë e Shenjtë Mari, tjetër s'kemi ndërmjetim përpara Zotit në qiell, në rrezik dhe në hidhërim. Për ne ti kujdesesh, ne që po përmbysemi, nga faji i rëndë përdhe. Nënë e Perëndisë së lartë, ty po të përgjunjemi ngrena dhe shpëtona ne që po të lutemi. Gjithë sa helmohen i ndihmon dhe i mbron sa janë të shtypur, sa kanë uri i ushqen, ti pret të huajt të verbërit i ndriçon, të sëmurët më këmbë i ngre. Ata që mundohen, ti i çlodh e i forcon edhe jetimët i rrit. Nënë e Perëndisë së lartë, ty po të përgjunjemi ngrena dhe shpëtona ne që po të lutemi. Çdo shpresë më ty e var, o Zonjë Hyjlindëse, nënë e Zotit Krisht, ti më ruaj përherë e ti më mbro. O Zonjë Virgjër e shrekulluar, Hyjlindëse e panjollëshme, gëzohu nuse e panusëruar, o Virgjëreshë nënë mbretëreshë dhe shumë e lavdishme, gëzohu nuse e panusëruar. O më e larta se qiejt, o më e ndritshme se rrezet, gëzohu nuse e panusëruar, o gëzimi i valleve virgjërore, o më e larta se engjëjt, gëzohu nuse e panusëruar. Ty të lutemi nxehtësisht, o tempull i shenjtëruar, gëzohu nuse e panusëruar, dhe trashëgimtar tregomë të jetës së pasosur, gëzohu nuse e panusëruar. Gëzohu e plot lindëse Virgjëreshë Mari, Zoti është me ty. E bekuar je ti ndër gra dhe e bekuar është pema e barkut tënd, se linde shpëtimtarin e shpirtrave tanë. Me uratat e etërve tanë të shenjtë, o Zoti ynë Jezu Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin.